Organizata Caritas ashtu si e ka misionin humanitar këtë dit ka realizuar aktivitet humanitar kushtu duke ndimuar disa institucione. Fillimisht u shpërndan pako me ujë të pishëm për klubin e futbolit Ferizaj, ujë cili dhurohet nga Gjermania për organizatën. Vazhdon edhe aktivitetet e Caritasit të Kosovës për të ndimuar sportistëve në nivel të Kosovës edhe në Ferizaj në vazhdimësi Caritasi mbështet ekipet e ndryshme sportive me ujë të ardhur nga Gjermania, i cili është donacion për Gjermanisë për Caritas në Kosovë dhe pastaj ne në bazë të kërkesave ju japim klubeve të ndryshme në Ferizaj. Mesin në klubeve të ndryshme që kemi ndihmuar këtyre ditëve, sot kemi një sasi të ujtë edhe për klubin futbolistik të Ferizaj, kryesisht për grup mosha të reja, cilët mjerën me stërvitje, aktivitetet të ndryshme sportive dhe është një mbështetje që po e ndajmë edhe për klubin futbolistik Ferizaj. Shaib Grainca nga FC Ferizaj ka falendëruar organizatën për këtë donacion. Falendërojmë Caritasin, këto është një misaore për klubin e Ferizajt, sidomos për shkollën e futbollit të Ferizajt. Donacionet e Caritas Kosova nuk kanë mbaruar me kaq, pasi disa pako ushqimore e veshmbathje janë dhuruar edhe në fush Kosovë e shtime. Sot po shpërndan pako ushqimore dhe veshmbathje, si dhe material shëndetësor për projektin Home Care apo për kujdesi shëndetësor shtëpiak në fush Kosovë. Në kuadër të aktivitetet që ka Caritasi i Kosovës në nivel të komunave, kujdesi shëndetësor është njëri për projekte më të rëndësishme dhe sot kemi në dispozicion ndihmë për përfituesit e projektit në fush Kosovë, si dhe edhe për përfituesit e projekte në shtime. Ashtu si që jeni në dieni, Caritasi i Kosovës ndihmon shumë herë edhe Institutin Special në shtime, ku janë rezident personat me probleme mendore dhe në vazhdimësi ne ndihmojmë me veshmbathje dhe me gjëra të tjera të nevojshme. Kështu që edhe sot në kuadër të aktiviteteve tona, Caritasi vazhdon të shpërndajë ndihmë për familjet në nevojë dhe për rastet që janë vërtet në gjendje të rëndë ekonomike dhe sociale. Caritas Kosova është organizatë e cila zbaton misionin e Kishës Katolike që të shërbejë të varfrit si dhe të promovojë bamirësinë dhe drejtësinë.